флита, що ти даєш п'єси Big Brother. Ага. Це отраматка йшов. Ба сам се ча п'ютє їште. Po, nuk po ja përgjigjen. Nuk po ja përgjigjen. Po, nuk po ja përgjigjen. Po, hapësirë. Po, nuk po ja përgjigjen. Klemis më ka nikur minutat, më pret edicioni live me faleminderit shumë Qiçe me mua herën tjetër të presim. Live i parë. Live i parë ekskluzive. Ta dëgjojmë debatut në fundit Klevisit. Po. Për 3 sekonda sa të bësh mbyllen do kishte thënë po jo dhe mbyllet. E tha pra po. Jo, stash as po as jo. E lëm në sekret.